Mirë se vini në lidhjen e shkurtër tifozat të Tiranës dhe atyre të Partizonit, Partizoni Tirana edhe Dinamo Podeshe. Jemi Love to Baby. Baby është një film me Inderkuc në vitet 90. Ai shumë e pëlqyen saqë bën një të dytë. I dytë ishte edhe nëntori ku luan Bujarlako i madh, atje ai është Luiz Gurakuqi. Guri Kuq është një vend pranë Progradecit, i kush shkonte treni, treni sot nuk shkon as në Tiranë, dalon diku ande nga Paskuqjani apo Shishtaveci. Shishtaveci vërtet ai tamam është në Kukës, Kuksi ka liçen, por ende nuk është kuptuar si ta bëjnë me rrugën. Rrugë këndon Fitnet e Tuda në një këngë që quhet Rrugë. Rrugë bën deti kush, do thon disa nostalgjik. Nostalgjia është dëshirë sentimentale për të kthyer në një vend akot të shkuar. E shkuara ka pesë lëndarje, pa kryera, e kryera thjesht dhe e kryera prit, se është edhe më se e kryera dhe e kryera e të shkuar. Kryer është kur i themi u kry plako. Plako është një formë drejtuari që përdoret në Tiranë, edhe pa qenë plak. Plak i thuhet edhe babit në të njëjtën zonë, por edhe më gjerë. E gjerë është rruga që çon në ferr, por e ngushtë ajo që çon drejt dritës. Thot Bibla, Bibla është shkruar nga rreth 40 njerëz të ndryshëm në shekuj të ndryshëm, e megjithatë ata janë në të njëjtën frymë. Frymë të vdekur është njëra ndër kryeveprat e lutërsisë ruse, e shkruar nga Gogoli. Gogoli është edhe një krijesë e papërcaktuar, e frikshme me cilën tmerrojnë fëmijët. Fëmijët më mirë të mos friksohen, thon specialistët. Specialistët e mjedisë së peshut i kemi edhe nga zonat malore. Malore quhet një ditë e cila ka qenë e vështirë nga fillimi në fund. Fund shkruhet në ekran kur mbaron çdo film. Film të bukur ka Jennifer Lawrence sonte në Cineplex me titullin Passengers. Pasagjerët e gjithë autobusave dhe furgonave i përshëndesim tani me një këngë ku Eminem shfaqet si pasagjer autobusi. Ajo të titullohet Lose Yourself dhe është nga filmi 8 Mile. One shot, one opportunity to seize everything you ever wanted.